Shumë figura publike në Kosovë e kanë cilësuar Erdoganin si diktator. Si komentoni këto etiketime edhe cilë është mendimi juaj, a është diktator apo liberal Erdogan dhe qeverisja ti? Ata të cilët e akuzojnë presidentin e Turqisë, këto nuk duhet të bajone rolin e avokatit në asnjë mënyrë, por flas për aqë sa unë e një Turqinë, nuk ka të bëj me diktatorizëm në asnjë mënyrë aty. Përkundrazi, deklaratat e tilla i cilësoj si imitime, si kurse Bret Koca atin, kure kanë ngritë kambën për me u mathën, e kanë ngritë dhe Bret Koca, duke i lexuar disa media të vendeve perëndimore, të vendeve perëndimore të cilat e shohin Turqien si një konkurent serios ekonomik, ushtarak dhe diplomatik, mbase mund të ketë edhe vende armiqësore ndaj Turqisë. Pra, bazuar, dëgjuar këto deklaratët të tyne, hajde edhe ne të flasim diçka. Tjetra, është edhe një grupacion të quaj, falë zotet, jo më shumë se sa gishtat e duarve tona, islamofob, të cilët janë të prirë që çdo gjë që është turke, rreth qizë, rreth lindjes së mesme, rreth islamit, të përdorin fjalë të pazgjedhura, të paven, shpifje, shantazhe. Kush e vesh këto? Këtë edhe kundër neve. Pa islamofobët, islamofobia de facto është mendesi e përhapur edhe teknikë që përfaqësohet nga emrat e përveshëm individ, nuk dua këto të flas, opinioni ide fort mirë, por ajo që dua të them në lidhje me islamofobinë me që e përmendëm, ata të cilët thonë se si është e mundur të ketë islamofobi në Kosovë kur përqindja e muslimanëve është shumë më e madhe se e përkatësive tjera fetare në Kosovë, si mund të ketë islamofobi? Natyrisht se mund të ketë. Islamofobia nuk është akt fashizoid, akt fizik kundër muslimanëve, nuk manifestohet vetëm në atë mënyrë, por islamofobia është edhe fshehja e identitetit tënd. Po flas për elitat intelektuale, të zëm, raporti i fundit i Akademisë së Shkencave, të cilën e bën kryetari i saj dhe e miraton Komisioni i Akademisë së Shkencave, flet me gjuhë të pasprovullt kundër islamit, kundër muslimanëve dhe kundër traditës sonë shekullore që e kemi të përbashkët me si kom këto. Pra islamofobia është edhe mendesi kur të këtë ndikon të fshehësh identitetin të. A mendon që qëta kanë dikim, kanë pos dikim edhe në Akademinë e Shkencave të Kosovës, pasi përdu që kanë lëshun një deklarat që nuk përkon me popullin tonë. Natyrisht se ajo është islamofobi e pastër.